Ligë. Allah, urime. Urime, Urime, Po urime. PK-ja. O, që nga gjyshit. O, Viso. O, gjyshi, po, qa fishkëllen se Po, dhe pra. jemi me kufje, na. Sikur po thret delet. E, Mos më ngri zonin mu tjerë tje, di ti me ke tu folë tje po jo. po Me një- gjyshin. Je duke fol me tre deputet të ardhshëm të Kuvendit të Shqipërisë ti rrot në motër. Qysh jone. Jo, ne tre jena, ti je. Halal, urime për mandatin. Faleminderit. Që të folë Ore, ti. ju kanë futë dhe ju në lista? Po, ore. Po ti rrot në motër ti. Kanë faje, ku ka më të rinj. Ore ju? qa, ama mos u- mos e fut kot, s'do Jena kem ke pi listat ilaçe. e hapme të visa, po do bëjmë fushat, Je të fuqishëm. mbyll me të ti, ora ora tu hap vorri ti ti. Mbyllët janë ne. Në Ja, lista, ja. në lista të mbyllura ju? Po ti rrot në motër ti, ne ka mund të- jena bë pjesë me këto partitë e vogla ti. Ah, po mirë. Ne ka fut një atë që ke prëm te këto listat e mbyllura. Po, që ti jepni dorëheqjen kur të fitojnë. E Ah, jam ma unë dorëheqje si të marr mandatin a. qa Ka thë? dorëheqje. Nuk më del shpirti mu pa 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 mbajti fjalim aty ke salla kuvendit aty. Ne jemi Po, Jam unë aty. Tona. Rrëf Sali Berisha the unë aty. Po, Masej do thot ky do iki unë do i hedh kavanoz me salcë domatesh në kokë. Po, mase ne do marr do ve unë, vezë ti vezë pule, e do t'i them ti, o komunistët ja plas. Ore, më fal, më fal, po kush ju kanë fut? Në një të afërm, çunat, nipën, Unë kush? unë do them Rame, ku je Rame? Do këtoj këngët e unikatilit. Mu më ka fut Do i çuni them, "Ku ke motrës. shokët. Pa, pa, unë të morti aty. Mu më ka fut çuni motrës ti, Viso. Çuni motrës. Këtë ka ftut nipi grus. Ma më ka fut motra çunit. Çuni motrës, e jo motra çunit. Come on. Jo, tu të jo deri. Ah, mirë. E, ne ato gjasë me dunë që bëjmë në fushat, O gjyshër, o gjyshër. morim dakor. votat e t'japim dorëheqjen. Dakor, po mirë, mirë, shiko, që të fitoni, ju duhet të keni nga të merrni vota, nga do i merrni vota, Po. ti për shembull, kush do i votoj juve? Kush e? Ha, Unë ju, kom gjithë gjithë Shqipëria çka ka? Për çfarë shquhet? Për çfarë shquhet për hajduta? Për pensionista. Pensionista ti pensionist. Vetëm pleq ka ngel. Gjithë pensionistët. E njeh gjafën dje po jo ti. O, me formulën E e njove, Jenisherit. qysh e njoh. Jo ti e ti. Me me form- formulën e Jenisherit e ke dhe ti? Po pra, Ah. janë 250.000 TV sa shkruaj Po, aty. Po, 250.000. Ha. Ne Një, që? ato 10% Po. ja japin e zem Selamiu. Jenisherit, po. 20% ja japin Ramës, Po, janë edhe 30%, komunistët. po. Ja dhe i 5% që më na morë dhe Sala ose ne këto. A, ja. Ngelen 65%. Po, Po këta? Ato i Ai, morën. I ke ti edhe? E thonë 140.000 vota, gati Po, 7 mandate. O, hajde, Po, hajde. Kurse unë do morr votat e emigrantëve tjerë. U, se ke çunat ande. Kam çunat janë ngrit Londrës unë ti. A di çaj bëj me Po grotë? jo 7 milion emigrantë ti. Ha. 30% i ka blerë ama. Sa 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 ishin 7 milion emigrantë? Për ti rrot në motër ti. Po 5 milion janë vetëm në Turqi. Për ti. Tash 30 40% i ka blerë ama. Po. 20% i ka blerë i kanë blerë këta të Aleancës Shqipëria çfarë është ajo? ja, Madhështore. Madhështore. 50, 50. Po pjesën tjetër, Ah. kushte, po mua do më votojnë ti. Po. Po pse do Po kena votojnë? bë fushat tamam aty. A ke bërë fushat ande? Që tu folet, po Po? që në ngrit Londrës aty. Qa Po thua? kanë qu ne për çdo votues Aha. i pako çorap, i sapu, Aha. e ne i tuf me ponda. Ah. Po ti, Ashtu po. Duhet, duhet. se duhet të duhet të respektu se janë tradita Jo. këto aty. Mos e thash çne me çorape edhe me ashtu, kaq vleka vota andej. Po, pra, Si thash, mos traditë, jo, ka dhe i tuf me panda aty. Po sa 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 peshon ajo tufa apo se di? Varet si mos si mos vështirësisë votës e Edhe ti. edhe Varet si familjes. mas pjesëtarëve të familjes Familjes, emigrant. po ti, 2000 euro për votues për shembull, kështu panda, për votues për shembull. Familje, jo për votues. Po çfarë vazhë? Po e pritë ti si që kam situatën aty. Po mirë, ju të dy e keni zgjidh. Po i i Ishmeti, si e Fol, ka? Ismaili. Ismaili, e. Folër. Kam Ismaile, Ismaile. Ismaili është dhe jam unë aty, rrot në motër. Ismaili kush Tani, unë kam elektoratin tim, kam të vdekurit. të vdekurit e? Urdhë? Sikur një në 10 të vdekur të votoj për mua, Ah, imagjinohet mund marr 10 mandate. Po se ka shumë të vdekur aty, se kot nuk thonë do shkosh të shumë ti. këtë shumë të shka. Po ti. Ore, si të vdekurit, të vdekurit nuk votojnë. Si s'votojnë? Po Votojnë. kanë votuar, më votojnë. A, shu po. Ata votojnë, Sa herë që ka zgjedhje të votojnë aty. Po pra. Ah, i ke certifikatat e të vdekurve. Biles, biles neve zgjedhjet e kalume, kur vdiq babaj Taqës, ai zdite 100 votate. Po aty. Ku t'ja hedh? Sa në votër aty. Po ky do bëj namin aty. E kam folur me Ramizin, Ë? edhe E ke Ramiz Alin apo jo? Jo, jo, Ramiz. me shokun ton. Ah, thash mos. Është një ish shoku jon që ka shkuar. Edhe unë do ngre Është u bë zërin, fushat tani. do ngre zërin se të vdekurit po vdesin, e, mezi po jetojnë. Po vdesin për bukë aty. Jetojnë shumë keq. Zoti O, madh. zot. Që të folë. Aty as asnjë nuk ka bën gjithë të 30 e ca vite. S'ka kushte, s'ka kushte. Shumë keq. E, janë. po, në Vorret fakt, afër afër. me me llogari Si i vuhet bie- e dëmtum. I bie llogari, me llogari i bie mirë, sa të vdekur janë? Po me Gjithë ato. Llogariti sa miliona kanë vdekur ose mos them miliard. Se Po, më shumë llogaritë se varet gjallë. që në 1600 të 1500. Jep, Po, jo, e, po i nuk i bie- llogarisim ato, ato, ata që kanë vdek në kohën e atij sheflargut nuk i llogarisim. A, e ke Janë tani- kamanista ata sa japin votën ata. Ata ata i ka Rama i bie. apo Po jo? ti. Kështu që na yt, i cik amon Po, këtë mira- miqën na dhat këtë hapësirën I televizive. bëj thirrje Ramës i them, Rama, Ha. ku i ke shokët Rama? Po Ku është shasin i ka. avioni isha Rama? Qa keti me shok të Ramës i? Ku është tigri Rama? Ai, Ku është Jo, e ka Jani mirë, e Rama? mirë, E ka mirë demokratiqe. Ku është Ku i ke shokët Rama? Ore dhe dhe votat tona i keni, Unë ke seriozisht, seriozisht vetëm t'ju shikoj Po, një në Mizo! parlament. Rap një në motër, ku e ka babën? Babën Po. në Greqi. I duhet më japi votën mua Po, ti. or garant e ke, se A, vetëm ta vetëm ju. lumë shërdi. Tamam. Ças do Ola! jap, ças do jap t'ju shikoj në parlament. Urdhë, Ola, ola. Urdhë, urdhë. Ku e ke gjyshin rap një në motër? Gjyshi shkreti atje ke shumtit. Ku është ti? Ka vdek pra? Le I të duhet e votoj. japi votën Ismailit aty. Ah, Lista e mirë. ke, ke do votosh ke numri 638. Ismailit. Ola, Merre telefon. ola. Urdhë. Gjyshja, gjyshja, ku ha? Gjysha në shtëpi. T'ja japi votën gjafs. Po po. Ti ja u si kjo punë ti. Ah, Ai ta gëzoni, ta gëzoni o gjyshe. Faleminderit ti, faleminderit. Ta Faleminderit. gëzoni. Kur zgjidhen atë deputet me kismet se kom dhe i dëshirë. Ha. Unë kom pas ëndër do bëj dasë me nusën time. Ai. Ja ke kalaja Gjirokastrës. O, atje? Atje. Ai, po Do vete çik kursejmi shtrenjtë. çik pensioni im, pensioni asaj. Vete- çik kështu. Po jo, Vete- po vete ti çik kalon, shtrenjtë. kalon e mama, lekër ti. Po edhe lekë. Mos ta bosh. Ta bëjmë. E ka e ke mamën gjallë akoma? Po. jo. I kalon aty. E kalon Ah. jo. I kalon aty. Vetëm si në prekin. parlament do maj fjalim Ha? e do t'i them Rame, ku je Rame? Ku i ke shokët? Ku i ke shokët Rame? Pa hesër drejtë. Ku është Lali Rame? 77 bëjnë 77 bëjnë 313, ha? E, Se ti fole ti, kurse unë fjalimin e parë do ta moj. Ha. Kishte drejt bundra. Jo, ta prishin që ka jo bundra, po Jo, ne. se nuk isha ti. Hajde vazhdo, ta gëzoni Hajde, aty, hajde, ta gëzoni. ciao. Unë rop një në motër koalicionin mas zgjedhor kam për ta bërë me Sali Berishën. Po, di, Rop e, Sali po, Berishën. po. Ashtu po e, ashtu po e vdes. Ore, se si kërkuam në një gjë ne. Po prita marrin një herë pastaj. Hajde, oh. Pritet ti se çfarë do me më kërku këtë Asja, tuta. asja, ikëm, ikëm, natën, hajde, natën. natën. Not në mi. Hajde, do t'i